Po, momentin më i vështirë, pa tjetër që ka qenë lojmi, që tashmë kemi një rreshter policor të vrarë dhe një polis të plagosur, kur kam pyetur për gjendjen e policit plagosur, përgjigja ka qenë se nuk e dim çfarë gjendje është. Dhe pa tjetër mendja të shkon për keq, tashmë kam mendu për a dy familje të cilëve pjesëtarët e tyre do të mungojnë nga i moment. A doli se i plagosuri, edhe pse ka qenë me plagë serioze, kam bjetu, por kujtimi për afrimin, mendimet për fëmijët e tij, për gruan, për vëllezërit, motrat, ka qenë një moment i rëndë, por pa tjetër se e tërë dita ka qenë e rëndë me idenë se si do të përfundoj ballafaqimi me një grup terrorist i cili ka qenë më i madhë në numër, i cili ka pas shumë shumë armatim dhe lloj armatimit ka qenë disproporcional me armatimin që policia Kosovës kanë në dispozicion, do të ata kanë pas raketa hedhës, kanë pas pajisje eksplozive, mitraljos 30 mm, mitraljos 12.7, mina antitank, do të një armatim të cilin asnjë polici e zakonshme nuk i kanë në dispozicion. Kanë pas pashtu edhe terenin si më të favorshëm dhe në momentet e para elementin e befasisë. Po. Dhe këto kanë qenë pasaj mendimet se si ne, si policia Kosovës, e cila në vazhdimësi ka qenë në trajnime, ka qenë në zbatim të detyrave, do të mund të dalë ball kësaj sfide dhe të dalë faqe bardhë para qytetarëve të Kosovës. Zotë Ministrë, patë në një moment ku menduat, pa dyshim që situata mund të përshkallëzohej shumë, që mund të shkonte shumë keq situata, e kishit të droje? Pa tjetër, shifni, po mos tishte qëndresa e patrullës së parë policore, të reagimit të duhur të rështerit afrim Bunjaku me policët e stacionit policor të Zveçanit dhe të patrulla e njësisë për ndërhyrje shpejt të departamentit Kufirit. Derisa nuk i janë bashku njësitë e tjera, njësitë e speciale policistë Kosovës, po mos tishte ky guxim, kjo gatishmëri për sakrificë, ky profesionalizëm i policisë, ne jo vetëm se do të kishim eskalim të situatës, do të kishim plotësisht një situatë të ndryshme. Tashtë më dihet edhe në bazë të dëshmive që kemi zënë nga ky grup terrorist, plani tyre ka qenë invadimi i 16% të territorit të Republikës Kosovës, gjë që do të cilte një konflikt të përmasave plota, një luftë e plotë mes Kosovës dhe Serbisë, pa tjetër se ne nuk do të pajtoheshim me një rezultat ku cënohej integriteti territorial i Republikës Kosovës. Do të thotë reagimi i shpejt, i duhur, profesional, me plot guxim e gatishmëri për sakrificë i afrim Bunjakut, i shokëve të tij aty, por edhe i çdo pjesëtarit policor që ka qenë i përfshirë në këtë aksion, ka sjellë situatën që ne të parandalojmë një konflikt për masave të gjëra dhe realisht të shkaktojmë humbje të pariparushme këti grupit terrorist, por edhe çfarë do ëndre të terroristëve serbë se mund të sulmojnë Kosovën dhe mund të fitojnë në Kosovë. Tashtëmë në Kosovë ne kemi një situatë plotësisht të ndryshme, ku ka rend dhe ligj, ku
realisht monopoli i forcës është i përcaktuar të kush është me ligj dhe kushtetut dhe pa tjetër se ka një rritje të vazhdueshme të kapaciteteve profesionale të jo vetëm policisë, po gjitha institucioneve të sigurisë që situatat të ngjashme mos na përsëriten e në qoftë se ka tendenca për përsëritje të situatave të ngjashme, atëherë ne jemi përgjegjshëm dhe të aftë e të suksesshëm që të zbrapsim çfarëdo lloj tendence për destabilizim apo për riokupim të pjesëve të territorit të Republikës. Zoti ministër, i kthehemi tek pjesa sot me një vit më pas. Ju përmendët pak më herët që plani ishte për të okupuar 16% territorit, ëndrat e grupeve terroriste të drejtuara nga Beogradi. Ju kam dëgjuar gjatë gjithë vitit ju kur keni dalë në konferenca për sekuestrim në armatimeve në veri të Kosovës, për goditjen e shumë grupeve kriminale atje, kanë dëgjuar kryeministrin Kurti, kreun e kuvendit zotin Konjufsa, që thonë dhe keni deklaruar dhe ju që ka përgatitje nga Serbia për një Binance K2. Sa real është ky kërcënim, zotin ministër, dhe mund të thonë sot çfarë masa që duke marrë Kosova për ta parandaluar, ju e thatë që në kjo ngjarje na ka shërbyer për të përgatitur më mirë, por çfarë masa që kemi sot, policia e Kosovës, qeveria e Kosovës, FSK-ja ndoshta për të parandaluar. Shifni, ne që në momentin kur kemi vendosë që rendi dhe ligji duhet të mbizotrojnë gjdo cep të Kosovës, kemi fillu përgaditja të dukura që t'jemi të aftë edhe të zbatojmë atë qëllim. Por posa qërish pas prej sulmit të terrorist në Banjsk, të gjitha institucionet e sigurisë të mbështetura nga qeveria kanë kalu në për një proces fuqizimi qoftë me armatim, qoftë me teknologji, qoftë me trajnime të llojeve të ndryshme, por pa tjetër se edhe vetë fitoria e Banjskës ka sjell një situatë ku çdo pjesëtar i këtyre institucioneve të sigurisë tashmë është më i pjekur, më i përgatitur, më krenar për punën që bën. Dhe pavarësisht faktit që ju përmendet e që dihet botërisht se ka grupe të caktuara të ekstremistëve, të cilët janë duke vazhduar trajnimet në territorin e Serbisë, ne jemi të bindur se marë parasysh përgatitjen profesionale, marë parasysh mbi të gjitha guximin dhe gatishmërinë për sakrificë, policia e Kosovës, institucionet tjera, përfshi edhe FSK-n, do të jenë të gatshme që të përgjigjen të gjitha sfidave të cilat mund të na vijnë nga Serbia. Ne në vazhdimsi po themi se Serbia politikisht nuk ka ndryshuar. Është Serbia e viteve të 90-ta. Edhe nëse ndëgjon, edhe nëse shef veprimet e qeverisë Serbisë të qojë në këtë konkludim. Por Kosova nuk është ajo e viteve 90-ta. Kosova tashtë është shtet i pavarë dhe sovran me institucione të cilat punojnë për çdo ditë që të garantojnë rend dhe ligjë, që të garantojnë zbatim të kushtetutës në çdo cep të saj dhe pa tjetër që të garantojnë siguri e barazi e mirëqenje për secilin qytetar pa dallim. Zoti ministër, ju përmendët grupet serbe që vijnë përgatitjet. Ju këto keni informacion të ardhur edhe nga partnerët, pra fakti që atje po vijojnë përgatiten grupet ekstremiste dhe të gjitha janë me mbështetjen e Beogradit. Thjesht duhet kuptoj bashkëpunimin me partnerët për goditjen dhe parandalimin e këtyre grupeve. Po. Po, ne kemi këto informata vijnë edhe nga burimet nga partnerët tonë. Okay. Ne kemi bashkëpunim shumë të mirë me partnerët tonë nga kjo fushë dhe po, patjetër e dim shumë mirë. E kemi dëshmuar se prapa këtyre grupeve terroriste qëndron Beogradi zyrtar.
Do të të ne kemi incizime të grupit Radojqiqit cilë të sulmuan në Banjsk. Incizime ata duke u trajnuar në një bazë, në një kazermë zyrtare të ushtrisë të Serbisë në Pasulianske Livade. Do të kemi prova për ta. Unë mund të shtoj se është për të ardhur keq se si akt akuza e ngritur tash së voni nga prokuroria nuk përfshin edhe komandantin e zëvendëskomandantin e kësaj baze e pse jo edhe komandantin e ushtrisë së Serbisë, të cilët jo vetëm se i kanë armatos këtë grup terrorist, por edhe i kanë trajnuar në mënyrë që ata të sulmojnë Kosovën.